Roland, pas gjyros që filmi dokumentar Ania po bën për kinemat italiane, po edhe në për festivalet, vjen edhe në Tiranë nga 9 prilli, do të shfaqet në rrjetin e kinemave imperial. Bashkë me dokumentarin edhe ti ke qenë qendër të vëmendjes, shtypi ka shkruar, si e lexon ti këtë sukses? Një dokumentar i suksesshëm në Itali, bën rreth 300 dokumentarë në vit, edhe shumë prej tyre përfundojnë thjesht në një festival dhe pastaj vdesin mbas tij. Rrugtimi që ka bërë dokumentari ka nisur pikërisht nga një festival i rëndësishëm, që është pjesëmarrja në festivalin e film ndërkombëtar të filmit në Torino, një nga festivalet më të mirë italian dhe njëkohësisht evropian, i drejtuar nga Gianni Amelio. Te ky përzgjedhja e Gianni Amelios është parë një farë mbështetje që ai ka pasur për temën, që është marrë më parë me filmin e tij Amerika. Po reagimi i kritikës solli një sër kritikash pozitive në shtyp dhe në televizion, që është vazhdoi pastaj me marrjen e këtij dokumentari nga distributori Instituto Luce Cinecittà dhe nxjerrja drejt për drejt kinema. Është një rast i rrallë që dokumentarët të shpërndahen në kinema. Ka ndodhur pak herë, dhe duhet ta konsideroj vetëm me fat. Në shkrimet e shtypit italian për dokumentarin, nuk mund të lihet pa u vënë re një lloj habie, le ta quajmë habi, që nëpërmjet dokumentarit aty zbulohet një Shqipëri e panjohur, sikur nuk ka qenë ai shumë i informuar ky publik italian për atë që ka qenë Shqipëria nën diktaturë. Plotson një poshtëllëk vërtet? Edhe unë kam vetur disi befasuar, edhe të habi, befasi, të quajmë, e shtëpit italian, pasi edhe isha marrë më përpara me këtë temë, kisha shprehur në dokumentarin tim para Albaniel, Paese di Fronte, po ndoshta ai nuk pati atë depërtim brenda shtypit apo brenda shikusit që të mund të përcaktonte. Në Ania, unë u përpoqa në një farë forme që tregoja pikërisht arsyet e largimit nga Shqipëria në 91-shin me eksodin e madh. Pasi Italia, për fat keq, ka mbetur gjithkohon injoruese në mos ignorante e problemeve shqiptare dhe zbuloi që ekzistonte Shqipëria vetëm me ardhjen e anijeve. Edhe mbi të gjitha këta, për fat të keq ndoshta, imazhi i anijes shqiptar, i anijes Vlora, është ndryruar në imazhin tipik të emigracionit. Por nuk ishte thjesht një emigracion, ishte një arrati nga një vend që ishte akoma nën komunizëm. Ti e ke mohuar që Ania është një vazhdim i dokumentarit para ardhës, dokumentarit tënd par, Shqipëria vendi përballë. Por në mos qëndë një vazhdim kanë me gjitha të pika. Absolutisht. Pika shumë, shumë të afërta, takimi. Për mua është një vazhdimësi në përballë. Shqipëria vendi përballë mbaron pikërisht me një kartel në fund filmit, mbas rënjes së statuesën, që mbas 22 shkurti shqiptarët vërshuan në anije. Unë nuk e di pse kanë vënë atëherë kur kanë bërë para 4 vjetëve dokumentar. Ndoshta e dija që do të bëj një dokumentar, do bëja një dokumentar pikërisht për vazhdimin e kronologjisë së ngjarjeve, le të themi. Por dija që nuk do trajtohej po në njëtën formë. Në fakt ishte ky një mësim? Absolutisht po. Nga dokumentari i parë, tek i pari është personazhi është historia, deri diku një histori politike. Po. Tek i dyti janë njerëzit. Është padyshim aty, unë tani e shoh me si me të meta atë lloj pasqyrimi që ishte tek dokumentari i parë, por njëkohësisht mënyra e trajtimit dhe publiku i cili duhet i drejtohej ai, të themi, ishte si një spërkatje historie për të bërë historinë e Shqipërisë parë nga Italia. Kurse këtu ishin të rëndësishëm në mënyrë të veçantë njerëzit, ata njerëz që aty më përpara ishin treguar në atë rrëmujën e historisë, dhe këtu janë personazhet shqiptar vetë me fytyrat e tyre, me përvojat e tyre që tregojnë ngjarjen. Nuk tregojnë vetëm, biles kthehen mbrapa dhe në kohë, ajo që po thonim tani për jetën në diktaturë, por me kujtimet e tyre drejt për drejta. Dhe kjo besoj e bën shumë realist dokumentarin. Ekzistonte mundësia të kishte më shumë materiale arkivore që të sillnin ato përditshmërinë nën diktaturë, sepse ndodh që në dokumentar, në dokumentarët tan paraqitet ajo jeta në blok, absolutisht paradave, është një festave të 1 majit, ajo dhe duket sikur kë ka qenë vërtet një popull ushtar. Është ndoshta fatkeqësia jonë që nuk kemi një kujtesë të përditshmërisë tonë.
Po gjatë viteve të 80-sh, kuptoj se pamundur, përveç se të marrë në dokumentar. Dhe një pjesë e tyre janë marrë nga 2-3 dokumentar francez. Një moment tjetër që janë duke lozur fëmijët, ishte ai moment shumë kur kanë qetur më në fund të gjitha diçka, është nga një dokumentar shqiptar I 89-s I Virgil Muçit. Një dokumentar shumë I këndshëm, po ne ku do të luajmë, diçka e tillë me fëmijët e pallateve që tregon me natyrshmëri jetën e përditshme. Është I rrallë që të ndodhte një dokument I tillë, ku ti shef fëmijë me këpucë të grisura, duke lozur me litar, nuk e gjen në asgjë kund tjetër. Ne për të rrëfyer të kaluarën tonë duhet të kalojmë nëpër buzëqeshjet false të punëtorëve, të vajzave, të djemve, të lumtur etj. Me radhë. Duhet dim të mësojmë që ajo buzëqeshja është false. Dhe duke rrëfyer të mund të përpjekemi të gjejmë një cep buze, të gjejmë një vështrim, të gjejmë një lëvizje dore apo një dorë që kap një çadër për të dhënë një atmosferë të ndryshme. Dhe duke e manipuluar në fund fundit këtë të vërtet kemi të bëjmë me njëri manipulim. Pasi vetë ai pasqyrim që ne shihnim në dokumentar të kohës apo në kinodëtar të kohës, tjetër gjë nuk ishte vetëm manipulim. Njerëzit duhet të qeshnin sepse ju thuaj që të qeshnin, më thënë nuk mund të dilnin ndryshe. Sot ne duhet të përdorim atë duke e manipuluar sërish duke thënë që kjo buzëqeshja nuk është ajo e vërteta, kështu që do të gjejë një cep buzë si thash parë, do të gjejë një lëvizje dore, do të fosë një muzikë një të ndryshme nga ajo që shoqëronte ose një zhurmë të ndryshme nga ajo që shoqëronte për të krijuar pastaj një rrëfim artistik. Ti ke arritur të japësh gjithsesi, duke ruajtur objektivitetin nëpërmjet kronikës, edhe të japësh një këndë vështrim, sepse në fund fundit është një vepër autoriale. Natyrisht, nuk mund të laj duar për të them që jo unë jap vetëm faktet, absolutisht jo, qëndrimi im qoftë në mënyrën se si të qirohet, është edhe një, nuk do ta quaj akuzë, por është një përgatitje e spektatorit që të futet në brendi të ngjarjes, në mënyrë që të krijojë një opinion sipas asaj pikë vështrimi që kam natyrisht unë në këtë rast. Pastaj mënyra si bëhet kjo mund të bëhet me forma ndryshme, që mund të shkojnë në forma retorike, mund të shkojnë në forma deklamative etj. Me radhë. Duket mënyra më e mirë që ti krijosh atmosferën shikuesit që pastaj të zgjedhi atë që I ke ofruar. Megjithatë mua më duket se shumë pak e folur për atë përvojën tënde në lëkurë. Jo, është. Me anje legend. Ishte një rrezik sa që të shndroje... Jo, për të treguar këtë në dokumentar, flasë në tërsi. Në qovë se do treguje në nërë shumë koncize, shien që ke nga ju ultimi. Në gjitha intervjisat që bëra, personajet I bëjë edhe një pytje sa si shkoj ultimi, sa zgjati ultimi. Dhe ishte e habitshme, ishte një zbulim që bëra gjatë gjyrimeve, që asë njëri për tyre nuk e mbanë të mend ultimin. Mbanin me saktësi në gjitjen, kapjen, në ngjyrën e ndryshkut, në anije. Krejtësisht ndryshe pjesa e udhëtimit, që është pjesa më e gjatë. Për sa do që të këtë zjatë. Disa e thonin një personaj të udhëtimit zjatë 2 orë, një tjetër të zjatë 3 ditë, një tjetër të thonë se mbaj më të fare. Dhe kjo me përvojën time personale, qëllitërisht përputhej. Edhe unë nga udhëtimit nuk mbaj më të asgjë. Besoj se aty ka qenë momenti për të gjithë I përballjes me detin, me frikën, me të panjohurën dhe është hequr, është fshirë në një farë forme. Prandaj trauma më e madhe për mendimin tim ka qenë kapërcimi I detit, pikërisht ajo udhëtimi, njoha për të parë gjendja brenda një anije me 20.000 veta në mes të dalgëve të natës, ndoshta. A ke ndier atë që ne ndjejmë sot në distancë kur shikojmë anije mblora të tej mbushur me 20.000, pavarësisht se ti ke qenë në një anije tjetër me 5.000 emigrantë përsipër. Atë asfiksi, atë kur shikon atë denduri njerëzish, të merr frymën kur e shikon. Nga personazhet e ajo që mbulon anije mblora, të themi Eva Karafili, një personazh mrekullueshëm që tregon me shumë detaje në gjithë ngjarjen, ka një shprehje në dokumentar që thon: "Doja të largohesha më një herë nga ajo turm, të largohesha me çdo kusht nga ajo turm." Dhe kjo është edhe tema kryesore për mua e dokumentarit. Turma dhe largimi nga turma, shfaqja e njeriu vetëm me fjalën atë egoizmin, atë dëshirën e vet për të jetuar vetë, për të pasur një të ardhmë me të vetën, jo më një të ardhmë kolektive, brenda një turme, brenda një ngjitje. Për mua ajo ngjitja në anije vlora dhe turma brenda se anije vlora tjetër gjë nuk ishte verse po e njëta turmë që thash parë gjatë diktaturës, vetëm se isha radhë e zvendosur mbi një anije.
Për këtë arsye, vjen një moment që ti I ngrin fotografitë si në një pikturë, si për të identifikuar portretet veçanta. Absolutisht. Ka disa momente që unë ngulem mbi turmën dhe pastaj përpiqem që këtë nga këto turma të nxjerr fytyra, që në fillim të dokumentarit deri në tutje shndrohet gati në stil kjo për të zbuluar një gest të veçantë të njerëzve që të mos jetë një lëvizje e masës, e një masë amorfe të tërmërave, të jenë individ të ndryshëm ata që përbëjnë këtë masë. Historia është një mësuese e keqe, thonë. Që ka mësuar Italia, italianët, nga kjo përvoje përsëritur e tyre me emigracionin? Ka një pjesë të Italisë që është e shëndetshme, pa dyshim të opinionit publik, të njerëzve të angazhuar, një pjesë që është mjaft e shëndetshme. Ka një pjesë të Italisë që ka treguar në momentet ndryshme që ofta të mbrindis e tjerë më ratë që është mikpritse, një kohësisht. Por ka edhe një pjesë tjetër të madhe të Italisë, e cila ka qenë prej paragjykimit dhe vazhdon ta shprehet këtë paragjykim, dhe që e ka ngritur edhe në institucione përmjet disa partive politike të reaksionare dhe mjaft të djatha, dhe që të cilat nga natyre kanë amplifikuar pastaj këtë paragjykim, duke shndruar në atë që quhet aq parë demonizim. Është vështirë që të mendosh që një ngjarje do edukoj një popull, do ndryshoj një popull. Po besoj çdo gjë e vogël që ndodh për ditë, çdo shqiptar që njihet për ditë në Itali etj. Merat ndihmon që të krijohet ajo që ne kërkojmë tjetër, thjesht një bashkëtesë. Mos harrojmë se shqiptarët shumë shpesh harrohet që I konsiderojmë shqiptar nga që janë, nga që jemi këtu shqiptar. Një pjesë e madhe atyre në italian tani. Në këtë drejtim mendon që dokumentari La Nave Dolce I vikarit ka qenë një goditje. Po, pa dyshim. Një goditje për të reguar një ngjarje të ndodhur para 20 vjetë nga një klasë politike që nuk është më në fuqi. Me të thënë vërtetën, vjen pak me vonesë një denoncimi mbas 20 vjetëve. Edhe pse pa dyshim ndihmon shumë. Nëse Luce nuk do të ishe përfshirë në këtë projekt, çfarë fati do kishte kjo? Dëshira jote për ta bërë këtë gjë? Nuk e di. Pa dyshim, këtë dokumentar është bërë sepse e donë të Institutë Luqe në ratë të parë, po një kosti ishte dhe sepse më mbështetet edhe nga qendra kombëtare e kinematografisë. E vetë një gjë që unë doja ishte që këtë të bëj me çdo kusht, nga që ishte shndruar tashmë, besoj, për mua në një nevoj rëfimi. Me thënë, e ndjeja si një nevoj që duhet rëfyrë pa tjetër. Roland, ti e ke ndjekur dhe zhvillimin e kinemas shqiptar në këto vite, po edhe zhvillimin e dokumentarit shqiptar. Dhe sigurisht është një prodhim me shumë të meta. Si mendon, çfarë duhet kuptojnë burokratët, po edhe artistët shqiptar, për të marrë përsi për rreziqe në artin e tyre dhe për të prodhuar vepra të mira, vepra që kanë se çfarë të tregojnë njerëzve botës? Sa e njoh realitetin e pasqyrimit kinematografik dokumentaristik shqiptar, besoj se është ai që ka mbetur më mbrapa në mënyrë totale. Ka mbetur po tek ato forma stilistike dhe rrëfimi që janë trashëguar nga vitet 70 gati. Në një dokumentar kam parë të realizuar tani vonë, vërtet, po t'i heqesh ngjyrat edhe t'i heqesh në një gjë tjetër, duket sikur është bërë nga viti 70. Ka të bëjë thëmë unë me një farë retorike që ka mbetur në mënyrë në rrëfimit tonën. Edhe është një retorik që e dalojmë jo vetëm në dokumentar, apo e dalojmë dhe në gjërat tjera. Ta veshur është një retorik në shumë raste nacionaliste, që edhe temat I zjetë nacionaliste, zjetë tema gjithmonë të së shkurës largët. Është ky niveli ullët I mbetur I viteve 70 edhe në retorikën e tregimit. Faleminderit. Faleminderit, Elsa.